Eni Nika, 13 vjeç, shkolla Bajram Curri, Tiran. Shqipëria më e mirë kur zëri fëmijëve të dëgjohet nga radioja e bërë nga ne. Doni ta dini se ç'është Under Radio? Atëherë Under Radio është një radio e cila bëhet nga fëmijët. Qëllimi ynë kryesor është janë të drejtat e fëmijëve. Ne nuk duam që këtë mesazh ta dëgjojnë vetëm bashkëmoshatarët tanë, por edhe qeveritarët, sepse në shkolla kemi nevojë për shumë gjëra, si infrastruktura, ngrohje dhe në radion tonë flasim për shumë gjëra të ndryshme, bullizmi, të drejtat e fëmijëve, çdo gjë tjetër. Kronika fillon me intervistën, do t'ju tregojmë se çfarë bëjmë ne në Under Radio. Çfarë janë të drejtat e fëmijëve? Atëherë siç e shikoni, unë mbaj në duar kombetën e të drejtave të fëmijëve. Dikush që vjen në radhë të parë mund ta shohë që ky është i mbushur plot me figura dhe mund të thotë që kjo nuk është konventa e të drejtave të fëmijëve, sepse vetë konventa ka shumë rregulla juridike, ligje juridike që ndoshta për ne fëmijët kur i lexojmë mund të duken tepër çuditshme sepse janë fjalë të mëdha dhe s'mund të kuptojnë. Prandaj CLG-ja në Elbasan e ka përgatitur këtë konvent ndërmjet figurave, ndërmjet rregullave më të lehtësuara që ne të gjithë mund të kuptojmë. A respektohen të drejtat e fëmijëve në Shqipëri? Atëherë Shqipëria është një vend i vogël, por ka vlera të mëdha. Prandaj edhe fëmijët janë gjë më e rëndësishme, jo vetëm në një kombi, por e gjithë botës. A respektohet të drejta e arsimit në Shqipëri? Të drejta e arsimit në Shqipëri respektohet përfundimisht në të gjitha institucionet arsimore në vendin tonë. E drejta e arsimit është një parim kryesor dhe thelbësor i pushtetutës së Shqipërisë. E Jona, cili është mendimi jot? Atëherë unë mendoj se arsimi nuk përmbushet të gjitha shkollat e Shqipërisë, pasi ne të gjithë, si fëmijë, ne kemi të gjithë drejtën tonë që ne të shkojmë në shkollë. Pasi e mbarojmë intervistën, e montojmë dhe e shfaqim në internet në faqen underradio.al. Under Radio! Qëllimi ynë është që ne të dëgjohemi nga bashkëmoshatarët, të rriturit dhe qeveritarët.